Pas 5 orësh përpjekje ka përfunduar operacioni i shpëtimit dhe evakuimit të banorëve në godinën e përfshirë nga flakët në Lushnjë. Forcat speciale kanë arritur të nxjerrin 39 qytetarë të intoksikuar nga tymi, por asnjë prej tyre në rrezik për jetën, ndërkohë vjen puna për shuarjen e flakëve të cilat aktivizohen nga vatra të ndryshme. Një qendër tregtare në Lushnjë është përfshirë nga flakët pas ditën e krishtlindjeve. Situata është bërë e vështirë për shkak se katet e sipërme të godinës janë shtëpi banimi. Flakët janë vënë fillimisht në katin e 3 të godinës dhe janë përhapur me shpejtësi, duke bërë të vështirë ndërhyrjen e policisë dhe forcave zjarfikse. 10 qytetarë në objektin e përfshirë nga flakët kanë nxituar të dalin, ndërsa të tjerë kanë mbetur të izoluar në banesa. Pas ndërhyrjes së policisë, të forcave Shqiponia, veçanërisht të forcave speciale Renea, është bërë i mundur kontrolli dërmëderi banorve. E fatmirësisht gjetja dhe evakuimi i 39 qytetarëve të asfiksuar, por jashtë rrezikut për jetën. Ministri Brendshëm Tauland Balla, i cili ka ndjekur nga afër operacionin për evakuimin e banorëve dhe shuarjen e flakëve, vlerësoi ndërhyrjen e shpejtë të gjitha strukturave. Arritëm të ndërhyjmë në kohë në banesa për të cilat u informuam që nuk ka banor, por pas verifikimeve dhe hyrjes me forcë në këto banesa, djemë Reneas gjetën njerëz të cilët ishin në këto shtëpi të asfiksuar dhe fal punës tyre dhe fal Zotit, ata janë tashmë jashtë rrezikut për jetën. Qytetarët e intoksikuar nga tymi, mes tyre fëmijë, por dhe 3 punonjë zjarfikës, janë shtruar në spitalin e Lushnjës. Ministri e Shëndetësisë dhe kreu i urgjencës kombëtare deklaruan se gjendja 42 personave është jashtë rrezikut për jetën dhe se asnjëri prej tyre nuk ka djegje në trup. Pas afro 5 orësh, ka përfunduar operacioni për evakuimin dhe shpëtimin e banorve në ndërtesën shumë kache, ndërsa vjen puna për izolimin dhe shuarin e flagve. Ndërkohë është ngritur një grupi posaçëm pune për zbardhjen e rrethanave dhe gjetjen e shkaqeve të rënies së zjarrit. Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri thirrje autoriteteve në Serbi që të bashkëpunojnë me OSBE-n për hetimin e pretendimeve për parregullsi në zgjedhjet, të cilat prej javës së kaluar kanë gjeneruar në protesta të dhunshme të opozitës në Beograd në qytete të tjera në vend. Në reagimin e dash shkruhet mes të tjerë se legitimiteti proceseve demokratike varet nga transparenca dhe vullneti të gjitha palëve për të respektuar vullnetin e popullit, teksa shton se dhuna ndaj gazetarëve dhe opozitës është e papranueshme. Me shqetësim po analizojmë gjetjet e Odirit se zgjedhjet u shoqëruan nga gabime të shumta procedurale, presionin ndaj administratës dhe përdorimin e burimeve publike gjatë fushatës. Shtetet e Bashkuara i bëjnë thirrje Serbisë që të bashkëpunojë ngushtë me OSBE-n për zgjidhjen e këtyre shqetësimeve, thuhet në deklaratën e dash. Pas incidenteve të dhunshme në protestën e mbrëmjes së kaluar në Beograd, një tjetër manifestim mbajt këtë të hënë në kryeqytetin serb. Këtë herë ishte rada e studentëve për të protestuar me një kërkesë konkrete, atë për të parë listën e votuesve në zgjedhjet parlamentare dhe lokale të javës së kaluar. Me thirrjen hapni lista, studentët të rrethuan ministrinë e administratës publike dhe ulën në rrugë duke bllokuar për disa orë qarkullimin në një prej zonave më të frekuentuara të qytetit serb. Më vonë ata u zhvendosën në godinën e Ministrisë së Jashtme, ku qëndruan edhe aty për disa minuta. Opozita vijon të kundërshtojë rezultatin e zgjedhjeve në Serbi, kjo edhe me mbështetjen që mori nga OSBE dhe disa vende perëndimore të cilat pa një numër parregullsish gjatë procesit. Dhuna dhe vandalizimi ndaj institucioneve shtetërore nuk kanë vend në një shoqëri demokratike, do të thoshte ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd, duke i referuar protestave të qytetarëve pas zgjedhjeve në Serbi. Opozita dhe studentët më pas kanë mbushur rrugët me një kërkesë të vetme, të hapen listat e votuesve dhe të mos pranohet ky rezultat i manipuluar sipas tyre. Ndërkohë përmendet paraheshtur termi demokraci, si nga vetë Vučići, nga ndërkombëtarët e më pas edhe nga qytetarët, të cilët në fakt kërkojnë pikërisht këtë të fundit, demokracinë. Në realitet, ky që nuk është aspak i panjohur për vendet në rajonin ton pas çdo palëzgjedhjesh, të gjithë ja thonë emrin, por askush ndoshta se një se çfarë është demokracia, ose më saktë nuk pranon ta ndërtoj.
pikërisht në këtë moment, kur bota ka konflikte të ndezura, kur Europa ka hallet e demokracisë së saj të brendshme, pasi edhe atje do të bëhen zgjedhje për institucionet europiane, Serbia ndez një zjarr pikërisht në emër të demokracisë. Se çfarë bën një vend i caktuar nuk ka shumë interes, por kur bëhet fjalë për Serbinë, që na lidh diçka shumë e madhe si ardhmja e Kosovës, por edhe frika e vet Europës se një zjarr në Serbi mund të djegë më shumë se vetëm Serbinë, atëherë ka nevojë ta marrim në analizë. Për këtë do të na ndihmojë doktori i marrëdhënieve ndërkombëtare Gurakuç Kuçe. Të përshëndes zoti Kuçe. Përshëndetje për ju dhe shikuesit tuaj. Fillimisht, çfarë përkthimi japim ne protestave të opozitës e më tej të studentëve në Serbi? Ka shpresë që mund të sjellë ndryshim? Po tash në vendet jo demokratike dhe në vendet me regjime hibride, për shembull do të përfshirë Serbinë në këtë rast, gjithmonë ekziston një klasë e cila është e vetëdijshme për atë se çfarë po ndodhet në vendin e tyre. Është e vetëdijshme për kapjen e shtetit, për mosdemokracinë, për padrejtësitë që janë duke ndodhur aty në masë të madhe, dhe ata janë të gatshëm që të reagojnë ndaj çështjeve të tilla. Mirpo, fatkeqësia është që ai numri i tyre nuk është që kanë forcën e duhur që ta bëjnë ndryshimin e madh. Për shkak se ata nuk kanë qasje në mjetin institucionale, në këtë rast për shembull siç i ka pushteti, dhe në Serbi ekziston një forcë e tillë e cila e vetëdijshme për atë se çfarë po ndodh, janë duke bërë reagime të caktuara dhe kanë bërë reagime edhe në të kaluarën, por që nuk e kanë brumin e asaj të themi që ka ndodhur në Ukrainë. Për shkak se përdrejsa në Ukrainë kanë pasur protesta 24 orëshe, sa onte në Serbi protestat rreth orës 8, apo para orës 8 të mbrëmjes kanë përfunduar. Që do thotë rezistenca nuk është e fuqishme të themi që mund të arrëzon Vučićin. Kjo na jep me dije që realisht ndoshta nuk ka një përkraje të fuqishme nga jashtë ajo protestit që ka pasur për çështjen e Ukrainës dhe në këtë mënyrë e bën që gradualisht të dobësohet apo të arrijë në një pajtim ku për shembull mund të shkohet në disa zgjedhje parciale për shembull për qytetin e Beogradit apo bashkinë e Beogradit dhe në këtë mënyrë të gjendet një zgjidhje dhe rrugdalje dhe prapë të mbetet Vučić në pushtet. Andaj masa e tillë për kundër organizimit të saj nuk është po mundet realisht të tregoj suksesin e duhur që të bëjë një reform të mjaftueshme në Serbi, pasi siç e pam edhe disa deklarata nga grupi Together që përfaqësohen aty është infiltruar dhe pushteti, madje ata akuzojnë që për shkatrimin e objekteve janë huligantë të cilët janë të paguar nga pushteti për ta delegitimuar delegitimuar protestën. Kur kemi parasysh pastaj edhe pozicionin ndërkombëtare dhe paaftësinë që një pushtet me ndryshimin e pushtetit në Serbi mund të ketë një stabilitet politik tjetër për te Vučićit, atëherë kjo e bën pak të prishme që në Serbi vërtet mund të fitojë demokracia. Ja kuptoj. Po le të mbetemi pikërisht tek ata aktorë që kanë shumë ndikim me sa duket në Serbi. Vučić i takon ambasadorin rus dhe gjithashtu merr edhe një mesazh urimi nga presidenti Vladimir Putin. Çfarë roli ka Rusia në këtë proces në Serbi? Rusia mundohet, do të thonë, ka në strategji të veta gjeopolitike shumë të fuqishme që shtrirjet e veta do të tjerë i kthejmë një atë që ata e quajnë Eurazia e re. Dhe në përmjet këti projekti e hynë do të të një pjesë e madhe e Evropës, dhe sigurisht e përveç Rusisë dhe një pjesë e Azisë. Në këtë kuadër hynë edhe shtrirja në Ballkan dhe sidomos edhe në Ballkanin Perëndimor. Ata akoma nuk e fshehen në strategjitë e tyre, qoftë gjeopolitologët e tyre apo edhe në strategjitë kombëtare që duan një dalje në Adriatik, duan një dalje në ujrat e ngrohta dhe një shtrirje të slav ortodoksizmit sa më të madhe. Dhe kjo tashmë nuk është një fshehtësi as për Serbinë, sepse ata kanë prezantuar një plan nëpërmjet Vulinit që quhet Bota Serbe. Dhe ato janë shumë funksionale dhe janë duke u zbatuar me gjitha elementet e mundshme që po mund ta bëjnë. Qofshin nëpërmjet luftës hibride, luftës terroriste, sepse nëpërmjet invazione klasike pothuajse është e pamundur. Po ashtu Serbia dhe Rusia se fundmi deklarativisht pas se filloi lufta në Ukrainë përdrejsa shumica vende perëndimore, sepse jo gjitha vende perëndimore kanë vënë sanksione Rusisë, atëherë Rusia e Serbia bëri të kundërtën ku bëri një marrëveshje deklarative me Rusinë që politikën e jashtme ta njëjtësojnë, pra të mos bëjnë veprimin e politikën e jashtme pa u njoftuar njëra me tjetra apo koordinuar. Dhe në këtë mënyrë ne mund të konkludojmë me
argumentet e qarta që ata janë duke njësuar dhe hapat e tyre janë shumë të theksuar për të pasur një politikë të përbashkët. Madje edhe vetë kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić deklaroi që ishte shërbimi rus i Rusisë ai i cili japi mesazhin e parë tek Serbia që ka një tendencë për zhvillimin e pushtetit apo për një grushtet aty. Dhe tendencat e tilla mbeten të qarta madje edhe nëpërmjet për krajeve të ndryshme që e vinë edhe nga Kina, po ashtu edhe që i bën vetë Serbia në bashkëpunim me Dodikun në Republika Srpska, por edhe me kryetarin e parlamentit së fundit që e pat në kryeshpallë zgjedhjet Vučićin në Maltezi. Pra të gjitha këto janë format e koordinuara për shpërqendrim dhe shpërqendrim të gjendjes së luftës në shumë vatra të tjera që mund të ndodhin. E kuptoj, shkojmë pak edhe në Perëndim të Shtetet e Bashkuara të Amerikës që duket se kanë pasur qëndrime pothuajse kontradiktore sa i takon zgjedhjeve në Serbi. Nga njëra anë thonë që dhuna dhe vandalizimi ndaj institucioneve shtetërore nuk kanë vend në një shoqëri demokratike, duke ju referuar protestave, që këtë do e thoshte ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Beograd, dhe nga ana tjetër thonë që legitimiteti i proceseve demokratike, sikurse janë zgjedhjet, duhet të bazohet pikërisht te transparenca dhe te vullneti i popullit. Çfarë duhet lexojmë pikërisht nga këto qëndrime të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Së pari duhet ta kemi një fakt parasysh që në rastet kur ka kriza gjeopolitike, sikur që gjendet tani, për çdo shtet parësor është stabiliteti, stabiliokracia përpara demokracisë dhe çështjeve të tjera. Dhe në këtë pjesë është edhe çështja e Serbisë. Pra, në situatat e tila mund të zënë hapsirë mjaft e mirë dhe qeveri të korruptuara, institucionet e prishura, sepse ato ju përgjigjen fuqive të mëdha në momentet të caktuara. Dhe Vučići është ai i cili mund të përgjigjet një stabiliteti të dëshirueshëm, por që nuk po mund të arrijë Perëndimin në asnjë formë, sepse deri më tani nuk ka pasur situatat të cilat kanë treguar qartë se që Perëndimi është që Serbia duke ndruar ëndër duke u kthyer nga Perëndimi. Andaj edhe deklaratat e para janë të një vijet që japi Hilli, që ata janë duke ndjerë kurat politiken e pashtimit për të mos e prekur shumë ose mos e lënduar shumë Serbin pa marrë parasysh se çfarë veprime jo demokratike bën. Mirë po, nuk mundem tërsisht të mbyllin syt për para vandalizmit që ndodhi atje dhe për para shkeljeve dhe deklaratave dhe argumentet që japi ose Beodiri, për shkeljet e të zgjedhjeve, për vjedhjet e vota, mbushje të kutive, kasne, manipulimi medjave dhe gjithçka që ndodhi atje, nuk mundën të mbyllin syt letas. Mirë po, një deklaratë e tillë, si duket, do të mbetet vetëm në qasjen e deklaratës për shkak të gjeopolitikës. Duhet ta përmend një fakt për jo të tërheqë një paralele. Në Kosovë në vitin 2010 ka pasur vjedhje shumë të madhe të vota, vjedhje galopante të votave. Dhe ka qenë një manipulim shumë i madh i zgjedhjeve. Megjithatë në fund ato zgjedhje pranohen edhe nga bashkësia ndërkombëtare dhe shfaqen si legjitime në Kosovë, zgjidhet qeveria, zgjidhen institucionet dhe gjithçka tjetër çfarë duhet. Për shkak se edhe po të shkuhej në zgjedhje të tjera, edhe prapë do të ishte rezultati i njëjtë, prapë do të ishte manipulimi i njëjtë, por edhe po të zgjidhej tjetër kush, nuk do të kishte një stabilitet politik dhe u zë stabiliteti politik përpara demokracisë. Tash ne po flasim për rrethona që ishin shumë më pak përplasë në arenën ndërkombëtare, por mos më thonë që nuk ishin të krahasueshme me atë që po ndodhin sot. Kur flasim për rrethona që janë shumë përplasë deri më tani, atëherë e kemi parasysh që Serbia do të vazhdojë prapë me hapat e vet dhe zgjedhjet atje do të pranohen, por do të gjendet një rrugë dalje. Ndoshta krejt çka mund të prodhohet nga kjo çështje është që Bashkia ndërkombëtare mund të fitojë disa poenta kërcënuese ndaj Vučićit, duke shfaqur atë që po ne mund ta përkrahim me shumë opozitën që të bëjë me shumë dëme ndaj pushtetit tënd apo në momentin e caktuar të bëllë ndonjë grushtet. Dhe në këtë mënyrë ta shtyjë përpara Vučićin të kashi dialogut me Kosovën, kashi pranimit të disa parimeve perëndimore apo ndoshta në momentin e caktuar edhe ndryshimin e anës që pothuajse është më shumë ndoshta një ëndër sesa një realitet që Serbia mund ta ndryshojë anën e vet. E kuptoj. Përveç se nuk bëhet me pushtim. Po. Si Serbia ashtu edhe vendet e rajonit rrugën e kanë drejt Bashkimit Evropian. Ju duket se si një union drejt të cilit ne të gjithë po shkojmë, ka reaguar mjaftueshëm sa i takon zgjedhjeve problematike në Serbi?
Po mendoni SBA-ja ka reaguar mjaftueshëm apo bota perëndimore? Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian asnjëherë nuk ka reaguar mjaftueshëm ndaj Serbisë për asgjë deri më tani. Nuk ka reaguar, do thotë, as për çështjen e dialogut me Kosovën, që është kel. Për shembull, sot e kemi kur pas një marrëveshje të vitit 2011, sot vendos Serbia ta pranoj si të mërçan që ta zbatohet. Edhe atë pranon që ta zbatoj pasi nuk ishte zgjidhje tjetër sa i përket targave RKS që duhet të zbatohet edhe në veri të vend dhe të zbatohet edhe nga serbët. Pra, ata asnjëherë nuk kanë marrë hapat e duhur gjithmonë në emër të stabilokracisë. Pra, sundimin e stabilitetit e kanë zgjedhur para demokracisë. Kanë zgjedhur e politikën atë që quhet politika pashtimit, një lloj politike që është bërë ndaj putimit për 20 vite dhe nuk ka pasur sukses. Është bërë për 15 vite ndaj për 10 vite ndaj Hitlerit dhe nuk ka pasur sukses. Pra, Hitleri ka pushtu do të me tendencat e veta gjenocidale Evropën, me atë se çfarë ka arritur, ne e dim. Dhe kjo politik e ngjashme e pashtimit është duke u përdorur sot edhe ndaj Serbisë me të njëjtën intencë do thotë që të përdhelet Serbia që të ndryshoj politikën dhe diplomacinë e saj karshi perëndimit, andaj edhe reagimi është mjaft i vakt, por një reagim tjetër shumë i dobët se e bën Bashkimi Evropian në edhe interesat e tjera, sepse sa më afër kufirit me Rusinë, e shohim që politika e vendit të Bashkimit Evropian është më e butë. Sa më larg kufirit me Rusinë, politika është më e tyre më ash. Prandaj edhe ne në Kosovë shpeshherë mbrojtjen e gjendjes së Shtetit të Bashkuar të Amerikës si mbrojtësi kryesor i Kosovës, i pavarësisë së saj dhe i suverenitetit. Përderisa vendet e Bashkimit Evropian gjithmonë janë treguar shumë me afër kompromisit dhe nevojave përmbushëse të Serbisë kundrejt Kosovës. Në fakt, do doja t'ju bëja një pyetje edhe në formë autoironie, se ne nuk mund të flasim si kurse demokracia apo zgjedhjet e lira funksionojnë mrekullisht edhe në vendet tona, si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, ju diçka përmendet më herët nga Kosova. Apo kthehet në standard që zgjedhjet të jenë të tilla, kaq shumë problematike dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian ti pranojnë ato pavarësisht problematikave dhe ti kalojnë pa i vënë shumë re? Po tash në vendet e pazhvilluara, mund të themi me siguri të madhe, me vendet ku analfabetizmi funksional është në përmasa jashtëzakonisht të mëdha, me numra galopant, për shembull se në Kosovë që arrin rreth 80%, atëherë partitë politike nuk kanë trupa elektorale, kanë fansa. Qeshëm si kur që kanë shumë show të ndryshëm, që ashtu kanë edhe partitë politike. Dhe në këtë mënyrë, atëherë funksionon agjit propaganda në këtë mënyrë. Mashtrimi dhe propaganda funksionon në mënyrë mjaft të përsosur. Dhe përderisa masa arrin që të mashtrohet në format të ndryshme, për shembull duke u thirrur në luftë. Masa atëherë gjithmonë kur bëhet çështë fjalë për luftën, masa stepet për para kërkesave të veta për mirëqenje, për ndryshime sociale, për ndryshime që kanë bënë për çështje ekonomike dhe për ndryshime politike, pra në përgjithësi për mirëqenje më të mirë, sepse frika e tyre gjithmonë e ngjall që të krijohet një ridisiplinim më i madh dhe të shikohet se çfarë po ndodh me fatin tonë. Dhe këtë e shfrytëzojnë në mënyrë të përsosur njerëz të cilët e njohin agjet propagandën dhe kështu i fitojnë një numër të madh të votave. Sot në Ballkan kemi, më thonë, në Ballkanin Perëndimor, në tri shtete kemi parti politike të cilat kanë një fuqi jashtëzakonisht të madhe elektorale. Në Shqipëri, në Kosovë dhe në Serbi kemi parti politike të cilat kanë një fuqi jashtëzakonisht të madhe politike, një fuqi jashtëzakonisht të madhe elektorale, por që nuk e kanë marrë atë votë bazuar në një program në të cilin i rrinë prapa dhe e zbatojnë. Nëse se cilin për këtyre sot do të bënim një sondazh dhe të thonim, mi shkruaj në një letër tri punë mira që i ka bërë qeveria, shumica qytetarë nuk do të dinin ta bënin këtë. Por ata prap votojnë me çështjen e inatit, siç do thoshte për shembull Maria Teodorova, që në Ballkan cinizmin e thithim në ajër. Dhe këtë cinizmin e ndjejmë do të thotë në dëmte jetës tonë politike, sepse ne të gjithë jemi pjesë e jetës politike dhe në këtë mënyrë dëmtohet demokracia. Përderisa ne vetë dëmtojmë demokracinë tonë, nuk mund të presim shpëtim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Atëherë ne po i detyrojmë ata që ta pranojnë një realitet të cilin po ja u servirim vetë. Shembull, ne po i detyrojmë ata që të afrohen më shumë me Serbinë se sa me Kosovën dhe Shqipërinë. Pse? Sepse ne jemi shumë më afër gjeopolitikës së Rimlandit, për shembull, që zbaton SBA-ja. Por çfarë bëjnë shqiptarët? Kudo ku janë shqiptarët, në Kosovë, në Shqipëri, po flasim gjithmonë për politikanët,
janë të përqarë, janë kundështarët kryesorë të njëri tjetrit. Në një farë forme duket, nëse i shikojmë politikanët që armiku kryesor i shqiptarëve nuk është Serbia, janë shqiptarë ndaj njëri tjetrit. Dhe në këtë mënyrë, atëherë ne në vend se ta unifikojmë një politikë tonë të jashtme, që gjithmonë kam qenë pro unifikimit të një politike të përbashkët, të jashtme sidomos, ne kemi përplasje ndërmjet njëri tjetrit dhe i lejojmë Serbisë që të merë afrime të madhe me aleatet tonë me të mëdhenjë. Pra, sot Serbia ka një afërsi shumë të madhe me Sheban me atë që dikur e ka bombarduar. E kuptoj, një analizë sa e pakundërshtueshme, ai që edhe e dhimbshme. Faleminderit për përgjigjet tuaja. Ishte kënaqësi. Ne do të ndalemi tek një element që e përmendëm edhe gjatë bisedës, pasi presidenti serb Aleksandar Vučić takoi ambasadorin rus pas protestave të opozitës kundër tij. Bojan Kachenko i dhuroi atij librin tepër sekret të një ish strategu politik të Bashkimit Sovjetik, ndërsa vetë presidenti Vladimir Putin i dërgoi Vučićit një telegram urimi duke konfirmuar agjendën e përbashkët për Ballkanin me Serbinë. Aleksandar Vučić gjen mbrojtje nën putrën e Rusis, ndërsa përballet me protestat më të mëdha ndonjëherë. Presidenti i Serbisë u takua me ambasadorin e Moskës në Beograd, Aleksandar Bojan Kachenko, me të cilin diskutoi për manifestimet kundër tij me qeverinë në Beograd, që konfirmon se shërbimi sekret i Rusis e informoi se do të ketë trazira në kryeqytet, thuajse e njëjtë si në 2014-ën në Kiev të Ukrainës. Kemi shkëmbyer mendime edhe për marrëdhënie dypalëshe, situatën në rajon dhe ngjarjet aktuale gjeopolitike. I përcoll ambasadorit urimin që të dy popujt antipresin festat e ardhshme dhe vitin e ri në paqe dhe mirëqenie. Në nisje të takimit, ambasadori rus i dhuroi Vučićit librin e ish diplomatit dhe ambasadorit të Bashkimit Sovjetik në Shtetet e Bashkuara, tepër sekret nga Anatoli Dobrinin. Bojan Kachenko pretendoi se protestat e opozitës në Serbi po zhvillohen me mbështetjen e një faktori të huaj. Sipas diplomatit të Putinit, trazirat në Beograd po bëhen sepse Serbia po refuzon të vendosë sanksione ndaj Rusisë. Lidhur me protestat, Vučić u trimërua vetëm pas bisedës me rusët. Unë kam qenë në taracën e presidencës, në vendin tim të punës, dhe nuk kam pasur as pak frikë nga ju, dhe nuk do t'ju lë të shkatroni Serbinë, u shpreh presidenti serb në një video mesazh. Ndërko kjo deklarat erdi pasi presidenti rus Vladimir Putin i kishte dërguar ati një telegram urimi për festat e fund vitit. Pavarësisht nga situata e vështirë në bot, marrëdhëniet midis Rusis dhe Serbis, të cilat bazohen në traditat shekullore të miqësis dhe afërsis shpirtërore, po zhvillohen në frym konstruktive, shkruat në urimin e Putinit duke konsideruar popullin serb si vëllata ati rus. Ndër të tjera, shefi i Kremlinit konfirmon se Moska dhe Beogradi kanë një agjend të përbashkët rajonale dhe globale. I rikthehemi situatës së krijuar pikërisht pas zjarrit në qendrën tregtare të Lushnjës që ka marrë për masa të mëdha edhe në orët e mbrëmjes. Pas evakuimit të banorve, rrezik mbetet siguria e banesave të tyre dhe godinave përreth qendrës tregtare, të cilat ndodhen shumë pranë. Fillimisht flakët janë lokalizuar në katin e sipërm të godinës, në taracën që lidh dy kullat. Materiali së cilës është prej dorase duke favorizuar për hapjen e shpejt të flakëve. Zjarfiksit ka ndërhyrë mendimin e një vinçi për t'u afruar sa më pranë vatrës së zjarrit, duke mbajtur nën kontroll. Rreziku mbetet i lartë në çdo moment për sa i përket reaktivizimeve, pasi rrymat e ajrit qarkullojnë lirshëm përmes xhamave të thyer. Zjarri është rindezur pikërisht aty ku nisi në katin e 4 të qendrës tregtare, ku ndodhe 100 biznese dhe tregtojnë mallra industriale kryesisht jorganja, stk, dyshek, të cilët vazhdojnë të digjen. Zjarfiksit e kanë të pamundur ndërhyrjen brenda ambientit për shkak të temperaturës së lartë, ndaj po operojnë duke ndërhyrë përmes vinçit nga ambienti i jashtëm. Pati një moment që u duk sikur u qetësuan flakët në këtë qendër tregtare në Lushnjë, por në orët e mbrëmjes ka patur reaktivizim të vatrave të zjarrit, duke përkeqësuar situatën dhe duke vënë në diskutim edhe sigurinë e godinës që mund të rrezikojë edhe godinat e banuara përreth qendrës tregtare. Këto pamje na vin në redaksi pikërisht përmes korrespondentit aty CNN, i cili e ka ndjekur që prej fillimit të kësaj ngjarjeje atë çfarë ka ndodhur pranë kësaj qendre tregtare me aktivizimin e zjarrit dhe më pas edhe përkeqësimin e situatës. Sikurse thamë edhe më herët, në një moment pati një qetësim të këtyre flakëve duke dhënë shpresë
pikërisht se mund të jenë shuar, apo mund të jenë drejtshuar, yes, por është bërë evakuimi i të gjithë personave, janë 39 persona që janë nxjerrë pikërisht me ndihmën e forcave të ndërhyrjes së shpejt dhe kanë shkuar pran ambienteve spitalore për të marrë dhe ndihmën e shpejt pasi intoksikimit nga tymi i shkaktuar nga flakët. Por fatmirësisht nuk ka pasur humbje jete prej këtij zjarri, edhe pse ka qenë vështirë ndërhyrja në ambientet e brendshme nga temperaturat e larta, por edhe ambienti as pak favorizues për ndërhyrjen e forcave të ndërhyrjes shpejt apo edhe forcave zjarr fikse për të pasur sa më pak dëme materiale pasi të gjithë banorët janë nxjerrë në kohë jashtë për të mos pasur të paktën humbje jete pavarësisht se të gjithë janë jashtë rrezikut për jetën, por është ka qenë e nevojshme që të marrin edhe ndihmën e shpejt pranë ambienteve spitalore. Forcat shumë të zjarfikse ndodhen pranë kësaj qendre tregtare duke luftuar me flakët, sipas ekspertëve ka momente ku flakët shkojnë drejt shuarjes, por në ambientet caktuara të ndërtesës mund të ketë ende temperaturat të larta të vatrave ende të pashuara që riaktivizojnë flakët duke e vështirësuar kështu situatën për shuarjen totale të tyre dhe në këto momente sërish sipas profesionistëve me cilët korespondenti A2CNN ka kontaktuar, është në rrezik edhe banesa pikërisht për faktin se për shkak të flakëve edhe mund të pësoj shembja apo shkatërim. Ndërsa vion puna për shuarjen e këtyre flakëve pranë qendrës tregtare në Lushnjë, ne do të vijojmë të tjera informacione. Krishtindja po kthehet edhe në Shqipëri në festën kryesore të fund vitit. Dikur festa e shuar apo organizuar fshehtas brenda mureve të shtëpisë, sot nisë të ndihet ditë apo javë më parë në pritje të mesnatës me lutjet në kish dhe drekës familjare me surimeve për paqe, dashuri e begati. Në dekadës e gjata të regjimit diktatorial ishte blasfemi të festojë Krishtlindjen apo çdo fest tjetër që lidhej me besimin në Zot. Klerikë që ishin pushkatuar e dënuar në burgjet e komunizmit, dhe kishat apo xhamit e shkatruara të kthyera në salla sporti apo mbledhje partish, ishte një mesazh i qartë për shoqërinë shqiptare. Duhet të ishte guximtar të merrje përsi për rrezikun e përballjes me regjimin, ashtu siç jeni betuar ju për komunizmin, ashtu jam betuar edhe unë tek Zoti Isu Krishti. Aso kohë festa e fund vitit dhe pema e Krishtlindjes ishte në fakt vetëm ajo e vitit të ri. Por komunizmi nuk mundi ta shuante ditën e Krishtlindjes, dritat që sot zbukurojnë katedralet, shtëpit, rrugët, qytetet shqiptare. Dritat, meshat e mbajtura, psalmet që e hojnë një lloj si këmbanat e kishave, lajmërojnë Krishtlindjen e bashkë me të edhe urimet e shqiptarëve për njëri tjetrin. Festa ka nisur në mesnatë. Festa ka nisur në mesnat, por takimet, gotat që trokasim me urime dhe tavolina që ruan ende gatimet e festës për çdo vit, vjojnë deri në drekën e 25 ditorit. Vojnë bemën, ikën në kish. A këna që është i gjatë festave? Pa. A ke marrë dhurata? Pa. Dal nga dal gjatë këtyre viteve, Krishtlindja po shndërohet në festën kryesore të fund vitit, e të udhëheq deri në natën e ndërimit të viteve me urimin e një moti të mbarë të bekat.
është gjithmonë punishte e dashurisë dhe kendra e shpresës. With all our heart. Dhe ne do të dëshirojmë të punojmë me të gjithë zemrën tonë for the progress of our country. Për përparimin e vendit tonë in this spirit of Christmas. Në këtë shpirt, në këtë frymë të Krishtlindjes. Ato që janë mesazhet që përcjell pikërisht llurata e fesë në Shqipëri e dialogut ndërfetar e harmonizmit ndërmjetësh. E në rastin konkret të fesës së Krishtlindjes, pikërisht që të vijë në evidencë, në dukje, mesazhin që sjell Krishti princi paqes, veçanërisht në një kohë ku paqja mungon. Është një ditë frymëzimi, është një ditë reflektimi dhe ditë drite. Është shpresë për faktin që nesërmja do të jetë më e mirë, dhe frymëzim për ne, për të dhënë më shumë dashuri, më shumë solidaritet, për gjithë ata që janë të pamundur, për gjithë ata që janë të sëmurë, për gjithë ata që kanë nevojë. Patjetër që është një ditë reflektimi, sepse sot në botë ka shumë ngjarje të cilat na trishtojnë, dhe duhet patjetër që të reflektojmë në këtë ditë Krishtlindje, që të lutemi për më shumë paqe, më shumë begati, dhe më shumë prosperitet për gjithë. Prej 33 vite shqiptarët të lirë për të festuar janë bashkë pa dallim të besimeve fetare, një lloj si Shqipëria e bashkëtesës fetare, një lloj si qytetet ku përballë qëndrojnë kisha dhe xhamia, edhe zemrat e shqiptarëve qëndrojnë përballë njëra tjetrës për të uruar ditë të bardha dhe plot shëndet. Krishtlindje e tepër dhimbshme e kremtojnë rripin e Gazës dhe Jeruzalem, ku mbizotërojnë heshtja dhe lutjet për paqe. Një sulm izraelit vrau të paktën 70 persona, me syre 12 fëmijë në një kamp refugjatësh në Gaza, ndërkohë qeveria e Netanyahut po shqyrton një propozim të ri për armë pushim të propozuar nga Egjipti. Janë krishtlindje të dhimbshme dhe të mbushura me gjak derdhje, ato të shënuara në lindjen e mesme. Dritat dhe festat në Jeruzalem dhe Gaza i lënë vend heshtjes dhe lutjeve, të cilat shpesh u trazuan nga zhurma e rënd e shpërthimeve dhe raketave. Ministria Shëndetësisë e Gazës, e drejtuar nga Hamasi, thot se një sulm ajror izraelit vrau të paktën 70 njerëz në kampin e refugjatëve Al-Magazi në qendër të Ripit. Mes tyre ishin dhe 12 fëmijë. Një zëdhënës tha se numri të vdekurve ka të ngjarë të rritet, duke pasur parasysh numrin e madh të familjeve që jetonin në zonë. Kjo vjen pasi mediat izraelite dhe arabe thonë se Egjipti, i cili kufizohet me rripin e Gazës, ka paraqitur një propozim të ri për një armë pushim midis Izraelit dhe Hamasit. Ndërkohë, ushtria e Tel Avivit ka bombarduar disa shënjestra të Hezbollahut në Liban. Situata humanitare sa vjene përkejsohet. Agjencia e OKB-s për refugjatët vlerëson se janë mbi 50.000 gra shtatzëna në rripin e Gazës, mes të cilave 180 lindin çdo ditë në kushte ekstreme sanitare. Sakaq, Organizata Botërore e Shëndetësisë konfirmon se nuk ka më asnjë spital funksional në veri të enklavës palestineze. Papa Francesku ka dënuar ashpër për vrasjet e civilve në rripin e Gazës dhe në Izrael. Mesazhin e tij për qytetin dhe botën në meshën e Krishtlindjeve, kreu i Vatikanit nënvizoi rëndësinë që paqja të mbërrijë në të dyja vendet dhe që të gjendet një zgjidhje për konfliktin. Fratelli e sorelle, buon Natale. Paqja mbrift në Izrael dhe Palestinë, ku lufta po shkatron jetët e atyre popujve. Unë i përqafoj të gjithë ata, veçanërisht komunitetet e krishtera të Gazës, famullinë e Gazës dhe gjithë tokën e shenjtë. Zemra ime është pikëlluar për viktimat e sulmit të neveritshëm të 7 tetorit të kaluar dhe përsëris apelin tim urgjent për çlirimin e atyre që ende mbahen peng. Unë bëj thirrje për të dhënë fund operacioneve ushtarake me numrin e tmerrshëm të viktimave të pafajshme civile dhe bëj thirrje për një zgjidhje të situatës së dëshpëruar humanitare, duke lejuar ofrimin e ndihmës humanitare. Leti jepet fund nxitjes së dhunës dhe urrejtjes, dhe qoftë që çështja palestineze të zgjidhet përmes dialogut të sinqertë dhe këmbgulës midis palëve. Vëllezër dhe motra, le të lutemi për paqe në Palestinë dhe Izrael. Për herë të parë në histori, Ukraina po kremton festën e Krishtlindjeve në datën 25 dhjetor, ashtu si bota perëndimore.
Tradicionalisht ukrainasit kanë festuar Krishtlindjet në janar, ashtu sikurse Rusia, por presidenti Zelenski ka bërë ndryshime për të lënë pas trashëgimin rusa. Shumë të krishterë ortodoks Ukrainas po festojnë Krishtlindjet më 25 dhjetor, për herë të parë në histori. Ukraina ka përdorur tradicionalisht kalendarin Julian, i përdorur edhe nga Rusia, ku Krishtlindjet bien më 7 janar. Në një zhvendosje të moteshme nga Rusia, tani po shënon Krishtlindjet sipas kalendarit perëndimor ose Gregorian, të cilin e përdor në jetën e përditshme. Presidenti Volodymyr Zelenski ndryshoi ligjin në korrik të këtij viti, duke thënë se lejon Ukrainasit të braktisin trashëgimin ruse të kremtimit të Krishtlindjeve në janar. Në një mesazh për festën, ai tha se tashmë populli është më i bashkuar se kur më parë. Hap pas hapi, dit pas dite, errësira po venitet dhe në fund ajo do të humbas, e keqja do të mposhtet. Ky është synimi dhe ëndra jone e përbashkët. Lutja jon shkon sot për lirinë, fitoren dhe për Ukrainën ton, që të vi një dit ku të gjithë ne të mblidhemi bashkë në shtëpi, në një vit paqje. Kisha ortodokse e Ukrainës, një kishë re, pavarur që ka mbajtur meshën e parë në vitin 2019, ka ndryshuar datën e Krishtlindjeve më 25 dhjetor. Zyrtarisht u nda nga Kisha Ortodokse e Rusisë pas aneksimit të Krimes në vitin 2014 dhe mbështetjes për separatistët në lindje të Ukrainës. Sali Berisha e deklaroi se Shqipëria feston këto Krishtlindje në atë që ai e quan diktaturë bandave të udhëhequra nga Edi Rama. Kreu i rithemelimit krahasoi shefin e qeverisë me presidentin rus Vladimir Putin, që ka burgosur liderin e opozitës. Berisha thot se nuk tërhiqet nga drejtimi i Partisë Demokratike. Sali Berisha zgjodhi që ditën e Krishtlindjes t'ia dedikonte qytetarëve, duke i përgjigjur pyetjeve të tyre në mediat sociale. Në një bashkëbisedim online, një ditë para vendimit të gjykatës për arrestin e tij, kreu i themelimit tha se shqiptarët po festojnë në diktaturë, teksa krahasoi kryeministin Rama me presidentin rus Putin. Kërkon të arrestoj kryetarin e partisë më të madhe politike opozitare, Vladimir Putin. Këto kohë ka zhdukur Navalnin edhe nga burgjet, nuk dihet se ku është, se ka frikë se mos Navalni do të regjistrohet si kandidat për president. Edi Rama bëri të njëjtën gjë. Nuk krijojnë kundërshtim me ligjin regjistrimin e emrit tim si kryetar koalicioni. Prej javësh ish kryeministri kërkon mobilizimin e qytetarëve, por në protestat e fundit ata që ju përgjigjen ishin të pakt. Berisha kërkoi sërish prej tyre që të bashkohen me opozitën, pa pritur të reagojnë ndërkombëtarët. Duhet t'u them se askush, cili do qoftë, nuk do vi, as të protestoj për ne, as të bëjmë mosbindje civile për ne. Atë e kemi në dorë tonë. Dhe u garantoj se sa më të fuqishëm të tregohemi ne në protestën tonë, aq më e madhe do të jetë mbështetja jonë. Teksa pret vendimin e gjykatës për ta izoluar në arrest në shtëpi, kreu i rithemelimit pohoi se nuk ka ndërmend të dorëzoj drejtimin e partisë, kur u pyet nëse po mendonte për një pasardhës. Në këtë situatë, Partia Demokratike do ta drejtojë Sali Berisha. Historia e arrestit të liderëve të opozitës nuk është e re. Diktaturat e kanë përsëritur dhe kjo po ndodh. Edhe pse u treguaj rezervuar në detaje, Berisha pohoi se me punët e përditshme partijake do merret kryesia e ngushtë e rithemelimit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë informative. Për zhvillimet më të fundit ju mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit abcnn.com, gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Unë ju përshëndes këtu, natën e mirë.